Fiks 15 vite më parë, Edi Rama përdori një video përgjim mes dy ministrave të LSI-s, Ilir Meta dhe Dritan Prifti, që në emër të antikorrupsionit të thirrte një protestë të dhunshme që u mbyll me 4 protestues të vrarë dhe qindra policë të plagosur. 15 vite më vonë, Edi Rama sheh ish armikun më 2011 dhe mikun e madh në 2012 dhe sërish armik pas vitit 2017, pra Ilir Metën, të izoluar në burg të sigurisë së lartë, ndërsa veten të lirë e të pasur duke mbjellë korrupsion, rritur oligarki dhe degdisur mbi 1 milion banor të Shqipërisë së rrudhur në numra. Një ditë dhe shumë ngjarje. Kryeministri rinxori nga sirtari të njëjtin skenar që e përdor për 13 vite, takim me familjarët e 4 viktimave në sallën e hartave, ku vetë ai flet se si drejtësia nuk është vënë në vend, e gjumi natën se zë, dhe më pas vjen koha e karafilave të kuq, shpërndar në 4 vende ku dhanë jetën protestuesit. Bëri adetin shpejt e shpejt për të përcjell ata fatkeq që ende besojnë se drejtësia do të vijë nga duart e atij që i solli dhe i përplasi në dyert e kryeministrisë për pushtet me çdo kusht, paçka se haraçi qej i rënd. Rama e kish mendjen tjetër vend. Në Vlorë, Ivanka Trump, vajza e presidentit amerikan Donald Trump dhe bashkëshorti Jared Kushner, vizituan Zvërnecin, i rihodhen edhe një sy ishullit të Sazanit, ndërsa ndalen më gjatë në Akërni, 3 zona ku kanë shprehur interes të investojnë. Në darkë shkoi edhe Rama, duke ofruar miqve speciale gjithçka në tepsi, mjafton që të hapin gojën dhe kërkojnë. Në dukje, nuk ka ditë më të mbarë për të se sa e sotmja, ndërsa pret të marrë avionin dhe t'i përgjigjet ftesës së Donald Trump si pjesëmarrës në bordin e paqes, ku do të flitet për të ardhmen dhe rindërtimin e Gazës pas konfliktit gati 1 vjeçar Izrael-Palestinë. Lobimi, kustet e pjekura dhe gjeopolitika e SBA-ve për të përdorur shtete si numra mbështetjeje mund të jenë të gjitha në lojë. Kryeministri ynë që historinë personale e ka shkruar me penë të artë, ndërsa fatet e qytetarëve me laps plumbi, vijon të qeverisë mbi skandale, por ditët e fundit mori dhuratën më të madhe me prodhim USA. Po a mundet vije në lojë fatet e një vendi për interes të pushtetit personal të një njeriu dhe një çete oligarkësh dhe kriminalësh? Koha jo e largët do e tregojë. Ditët e lumtura kthehen me kohë edhe në makthe, por e sotmja ishte delir dhe kaluar delirit për të.